Gjupi gruas mirditore, simboli identitetit ton iliro-arbënor, është ekspozuar në qendrën e informimit Infokulla në Mirdit. Në fakt janë 30 veshje punuar ndër vite, që do të qëndrojnë për një kohë gjatë në këtë pavion, me qëllim prezantimin para turistëve të vlerave më të mira të trashëgimisë. Vesha tradicionale gruas mirditore ruan një sër elementësh mitike dhe kultike, që sipas studiozëve një pjesë e tyre i kanë filluar sa që në periudhën ilire. E sigurisht pasaj që ka pas edhe mbivendosje të simboleve të më vonshme atyre arbërore. Janë njësër elementës, si që në djeli, lodës mistik, e disa element tjerë që janë paleokristiane. Një pjesë tyre e dalojnë nga gjupi dhe përshkak të asaj që kanë interpretuar artizanët e Mirditës. Pavarësisht të periudhës punimit të gjupi të veshës tradicionale, është rritur tipologjia e hershme. Këshilli Kombëtar i Trashëgimisë Kulturore Jo Materiale një vit më parë e shpalli veshjen tradicionale të gruas mirditore, krye vlerë kombëtare, pasi ruan një larmi simbolesh të natyrës mitike dhe kultike. Tashmë po përgatitet dosja për të shpallur veshjen mirditore pasuri të UNESCO-s. Per pjeket, per qupën, per UNESCO-n, i kam ndjekur me interes. Kjo ishte asyje që unë, paske shorti im dhe AAP, të shërojmë koleksionin ton në mënyre që njerësit të kuptojnë vençantin e ti dhe përpichin të ruajnë atë. Si pas etnologve, detaj më interesant në gjupin e Mirditës është Shqiponja e stilizuar, që her interpretohet si Shqiponja e shtetit arbrit, e her si kryqi fshekt, i përpunuar për të ruajtur identitetin katolik në kohën e pushtimit turkë.